E këtu nis armiqësia e shejtanit te kjo pikë kur Allahu e urdhëron me respektu njeriu, edhe më u porul me bosejde kur e krijoi njeriu e para Ademin alayhis salam, këtu e refuzoi urdhrin e Allahut. Tash veç mundon pak me mendu këtu. Domthon shejtani po I thot Allahut jo. Edhe po rebelohet ndaj Allahut, të cilin e njeh për Zot, e din që Allah ai është e që e ka kriju, e din që ai ka afatizu, ai I jep furnizim, I jep gjitha. Mirë po, pas gjitha këtyre të mirave, kaq shumë të mira që ja ka bërë Allahu I lartësuar, edhe merr guximin në mënyrë direkte, drejt për drejt, mund rebelu ndaj Allahut, më thonë jo. Bane që të punë, jo s'ka bëj. Është momenti kur shejtani, Iblisi po flet me Allahun, edhe po I thot jo. E atëherë Allah I lartësuar I thot përderisa e refuzove urdhrin tim, edhe dolen nga feja e drejtë, në fejen të cilën janë melaqet, edhe në fejen të cilën do ta zgjedhin njerëzit, përmes pejgamberëve të tyre, dolen nga kjo fe, je pabesimtar, je renegat, edhe do të jesh në xhehenem për gjithmonë. Mirë. Tashi shejtani, domthon çash të fortë ka egon. Arrogancën edhe mendjemallësinë. Çash edhe mendjemallësinë, po dhe egon, domthon se pastaj kjo armiqësia e tij buron për egos të madhe, sepse shejtani u volos fati I tij. Subhanallah. Do thonë herët u volos fati I shejtanit përderisa fati njerëzve, domthon nuk dihet deri në moment fundit, nuk dihet a u volos domthon për mirë apo për keq. Ndërsa fati I shejtanit është volos. Pse u volos? Për shkak të një refuzimi që ja bani urdhit Allahut lartësuar. Cili ishte ky urdhër që lidhet me respektin ndaj krijesës që e ka kriju Zoti. Ndaj krijesës njeri që sapo e krijoi Allahu I lartësuar, edhe prej këtu pastaj fillon inati. Edhe sikur vëdon me I thon shejtani Allahut, ti domthon për çet njeriu që e krijove, mu më nxjerrë, edhe më bane banor xhehenemit për gjithmonë, edhe mos s'ka pendim për mua, edhe s'ka të ardhme për mua në botën tjetër, atëherë o kry, unë e kam punë me këto. Dohon, që tashin, unë do të kam punë me këto. Mirë, dikush mundet me e pyet. Po shejtani nëse lodhet mes njerëzve, I devijon njerëzit, I mashtron njerëzit, a fiton diçka ku gjus fiton? Po s'ka e ushqen atë egon e vet. A di sikur e përmend shfryhet edhe shfryhet, po Ibn Hazmi e përmend një thoni interesant. Ibn Hazmi është një hoxh dikon ka viti 400 ose mas 400 e hijri ka vdek, thot janë disa njerëz çaq egon e kanë të deformuar të presht, saqë edhe kur I bën mirë ti atina, thot pse po bën mirë ti? Ti s'do të më bëj mirë. Edhe pse e mirën, I të mirën I t'ja bë atina mirë, po çashtu domthon është deformuar. Ajo mirësia e natyrshme që duhet me pas, është deformuar edhe është shkatruar. Bele spaku, a di më thon faleminderit që ma bënë që të mirë. Mirë, po jo, pse ti më bën mirë, ti s'do të më bën mirë, s'do të më pa mirë ty. Domthon, kështu thot Ibn Hazmi janë disa njerëz që e arrin dish. E shejtani është kë. Domthon unë nuk du më me pa mirë. Domthon më rëndësi është që unë sa më shumë njerëz me shtin xhehenem, mos më koni vetëm që jam xhehenem. Mos më koni vetëm që dënona, mirë, po sa më tepër njerëz që dënojnë. Ka sikur dikush kënaqet kur dëgjon për dështimet e tjerëve. Kur dëgjon për mos sukseset e tjerëve. Zakonisht ata njerëz dopt janë. Mirë, po vetë s'ka mujt me arrit atë sukses, s'pa arrin kërkush. Shumë mirë kënaqet. Ndërsa mërzitet shumë. Madje ndoshta edhe bën plane për mi aprish sukseset dikujt pse s'u doron, sepse nefsi ose ajo egoja është prishur, deformuar. Shejtani domon e ka egon komplet të deformuar, edhe për ata e ka marrë zotimin prej atij momenti kur është largu prej mëshirës, që e ka largu Allahu I lartësuar prej mëshirës vet, thot pasha krenarin tonë, subhanallah. Dëgjoni mirë shejtanin. Më thon, shejtani u bë pabesimtar për shkak të mendimallësisë. Mirë, po e din që Allahu ka krenari. Edhe po I thot Allahut pasha krenarin tonë, po betohet në Allahun, krenarin e Allahut. Thot kam I deviju gjithë njerëz. Domethën jeta jame këtë botë sa të jam, unë e kam e punu vetëm për devijimin e njerëzve. Prishjen e tyre, largimin e tyre nga rruga e drejtë, futjen e tyre në rrugë xhehenemit, paraprakisht me ja bë të vështirë, me ja bë të mundshme, edhe me ja humb shijen e njerëzve për jetën e kësaj bote, pastaj me ja humb edhe botën tjetër. Kjo është fillimi I armiqësisë, kësaj armiqësie dhe kësaj urrëtie kaq të madhe të shejtanit ndaj njeriu. Të mos fiton diçka shejtani. Pos e ushqen egon e ta, dhe filoni u bë për xhenem apo shishir. Edhe kënosh e shkruaj. Me ishtu ato që do të jenë me ta në xhehenem, kjo është ai qëllimi I tij.
Edhe pse ai ndoshta nuk përfiton realisht, edhe kam e thonë këtë ditën e gjykimit kur thot unë nuk bëra asgjë tjetër përveç se ju ftova, e ju më e ndiqit rrugën time, do thonë unë nuk kam faj, do të arsyetohet ditën e gjykimit, do të thotë njerëzve unë nuk kam faj, unë vetëm ju ftova, ju më ndoqët mua dhe hecet mbrapa hapave të mia. Debati që do të bëhen ditën e gjykimit me pabesimtarët të cilët e kanë dëgjuar shejtanin, thot Allahu ju premtoi premtimin hak, të vërtetë. Unë ju premtova premtim të rreshëm, po. E theva premtimin e vet, me zor se kom shtikër kanë, e kom detyruar dikan, jo. Kështu që as mos mi lani fajet mua, as unë s'po ja lë fajet juve, secili e bën që tash dënimin e vet. Mirë, po kush e shkaktoi këtë dënim? E shkaktoi shejtani. Apo kështu do të distancohet ditën e gjykimit prej tyre. Por a e kom detyruar dikan? A e kom futur me zor këtë rrugë ju? I kom përshpërit e veshin, i kom përshpërit e zemra, dikujt të mendja, dikujt për mesandrave, dikujt ashtu dhe keni dëgju. Pse keni dëgju? E keni ditë që premtimi jem është bosh, është i kot. Ndërsa anën tjetër e keni ditë që premtimi i Allahut është i vërtetë, është hak. Edhe Allahu se them premtimin, e Allahu ju ka premtuar që nëse se dëgjoni shejtanin, keni me nejtë në rrugë drejtë dhe unë ju shpërblej. Mirë, po ju më keni dëgju mua.